Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në vizionin e pasdites. Në pjesën e parë të emisionit do të flasim për një teatr të ri që tashmë mund të shohim shfaqje shumë të bukura në kryeqytet. Është Teatri i Komedisë Roland Trebicka që më shfaqjen e parë Histori Antike do të na sjellë një gjë shumë të veçantë, por për çfarë bëhet fjalë? Unë sot kam ftuar regjisorin dhe dy nga aktorët kryesorë që i prezantoj më një herë. Ervil Saliasi, regjisor, mirë se erdhe. Mirë se ngjeta. Ilirda Beileri, mirë se erdhe. Mirë se ngjeta, kënaqësi. Dhe Ledion Zoi, aktor, mirë se erdhe. Faleminderit, jeni shumë të mirë. Faleminderit. Një sallë e re, një teatr i ri që tashmë në fakt sikur po shtohet kjo kultura e dashurisë për teatrin apo jo. Po do ta nis me regjisorin fillimisht për të folur për shfaqjen Histori Antike. Çfarë është? Histori Antike është një seksi komedi, e shkruar nga David Ives dhe flet konkretisht për jetën e dy një çifti, të dy personave që kanë diku tek 6 muaj që bashkëtojnë. Dhe ngjarja nis në 35 vjetorin e Ruth, të vajzës. Dy personazhet janë me prijardhje të ndryshme, me prijardhje nga vende të ndryshme. Jack është me prijardhje gjermane, kurse Ruth është hebraike. Kjo krijon një lloj konflikti historik, kulturor. Dhe ngjarja ndodhi në 35 vjetorin e Ruth, ku çifti përgatitet për të bërë një parti. Dhe ndërkohë presin që të vinë gjithë shoqëria e saj, e Ruth, e cila nuk është se ka shumë qef Jack. Dhe aty ndodhin shumë gjëra gjatë partit dhe çifti rikthehet sërish në aktin e dytë për të diskutuar disa tema që Ruth i ka mbartur nga ndikimi i kësaj shoqërie. Dhe pjesën tjetër nuk po na zbulon, ka shumë dinamika dhe vlen për ta parë. Megjithatë, Rus, ta kalojmë fjalën, ta kalojmë Ilirdës. Në fakt është një vajzë e cila do vendosë shumë shpesh partnerin në siklet, apo jo? Çfarë dua ta dëgjoj nga pikpamja jote tani? Nuk është qëllimi i Ruthit, domethënë në vetvete, nuk është qëllimi që ta vendosë Jackun. Ajo e ka shumë të sinqert kërkesën e saj ndaj Jackut. Ruth është një vajzë që vjen nga një familje hebre, e rritur shumë mirë ekonomikisht, që ka disa plane për të ardhmen të ndikuara nga origjina e saj, nga familja, sepse siç e dimë brendt janë shumë stoik në gjërat e veta, dhe kjo gjë e ka ndikuar Ruth, pavarësisht se Ruth ka një natyrë rebele dhe gjithmonë kërkon të dalë shumë shpesh nga linjat e familjes, dhe për këtë fakt të gjithë të dashurit e vet dhe partnerin aktual ajo nuk i ka hebre dhe Jacku ja përmend këtë fakt, për shkak të natyrës rebele dhe për faktin që ajo kërkon të largohet pak nga kjo mbyllja hermetike e familjes. Si që tha dhe visi, gjithçka ndodh në 35 vjetorin tim, kur unë kuptoj që unë duhet lëviz dhe duhet bëjt diçka me jetën time, dhe ajo lëvizja ime sigurisht që është si rjedhoje kërkesave të familjes, unë të martohem, të bëj një fëmi dhe të vazhdoj jetën e regullt, si që ka gjithdo qif dhe mendoj 80% e femrave. Por kjo nuk i dije, domethënë publiku ta zbulon nëse është dëshira vërtet e Ruth apo jo. E ke gjetur elemente nga karakteri yt të përbashkëta? Po. Për shembull, që Ruth është shumë e përkëdhelur. Dhe ti je një vajzë përkëdhelur. Unë jam një vajzë përkëdhelur. Pastaj për natyrën e Ruth kjo nuk përshtatet shumë me mua, sepse ajo është shumë e rregullt, shumë e rregull në kuptimin e gjërave, shumë estetike si njëri, është shumë e dhëm pas dukjes dhe kjo është shumë e rëndësishme sepse edhe kërkesat që kanë ndaj Jackut kanë të bëjnë me dukjen, se si ndikohet, dhe më thënë, nga presioni jashtëm i shoqërisë, i familjes, si do duket nga jashtë. Kështë janë disa elementet të tjë. Por brënda vetës, mendoj që Ruth është shumë afër natyrës Jackut. Ja ta pyesim Jackun, pra se Jacku këtu, Jacku aty. My name is Jack. Ledion, të të thrasim Jack, më basë ndihesh më mirë tashmë. Shumë i bukur. Shumë i bukur. Fillimisht do të pyesja, si të erdhi propozimi për këtë shfaqje? Apo? Bashkë me Visin punuam një shfaqje diku në dhjetor janar, ishte këmbë zbathë në park, ku aty ishte regji Lorin Terezi bashkë me Visin, asistoj dhe Visin në regji. Me dikur në prova që ishme aty, kam një vepër, në ta lexojmë, dhe sepse ai personazhi jot me çpa Visi në fillim, ishë përngjan shumë me personazhin e Jacku, në karakteri jot në shoqëri, jo në jetën e përditshme.
Dhe merë lexoje, mora lexova, në teksti duket shumë i thjesht në plan të parë. Po? Duket një marrëdhënie shumë e thjesht, një çift që dashurohen, zihen, rrihen, vrihen, shajnë njëri tjetrin, shajnë prindrit e njëri tjetrit, domethënë, siç ndodh një çift i zakonshëm në jetën e tyre të përditshme. Por në të vërtetë është një vepër shumë e fortë. Jo, ky autori ne i ka vënë përball dy fakte, dy botëve shumë të ndryshme, siç janë bota gjermane dhe bota hebrehe. Hebre. Na bën një vërtetje hebraike, domethënë hebreja. Që janë goxha të ndryshëm si kultura. Shumë të ndryshme dhe shumë stile, jo shumë, nëse flasim që Franca, Gjermania, Anglia janë një trinom që përbëjnë Evropën, kurse pjesa hebrehe është një pothuajse një botë më vetë, domethënë. Mund të them, mund të themi që pjesa hebreje është pjesa e njerëzimit që ndërtoi botën pastaj. E kuptoj, e kuptoj. Por duhet të dalim te vepra, personazhi im është një personazh shumë i vërtet, nuk merret, nuk është se i ka njerëzit shumë qef njerëzit, sepse pjesa shkruajtur diku rreth fund viteve 90, fillimi viteve 90, nuk është se jam shumë i qartë për këtë pjesë. Por se vepra mund të ketë vazhduar që në 80-ën dhe ka përfunduar në 92-shin, 95-ën, sepse për vetë fakti supozoj unë si aktor, domethënë që pjesa vjen aq shumë bukur sa autori bënte një konflikt, bënte një konflikt me dashurin e vet, fillon të shkruaj. Po, kjo është një bindje që e kam unë. Dialogu është shumë i rrjedhshëm. Është shumë i rrjedhshëm dhe merret shumë me njeriu konkret, me marrëdhënien konkrete, ku gjithë secili nga ne ka një problem ose çalon diku kur ata vazhdojnë që duan të ndërtojnë një jetë. Po me këtë fillon e merret dhe autorin. Do të thonë fillon dhe thotë që ti nuk duhet të jesh si pjesa jashtë. Nëse ne këtu brenda jemi keq, edhe jashtë duhet jemi keq. Nuk ka pse ne të dalim nga këtu dhe të dalim jashtë. Interesante kjo pikpamja. Po, po themi e shkruajtur në fund të viteve 80 dhe jemi sot në 2019 dhe i përngjan shumë shqiptarë, domethënë që çdo njeri nga ne i ka numër vlera dhe nuk merremi fare me personin. Dhe në këtë rast Jack është një njeri që është dashuruar mbas Ruthit, karakterit të Ruthit, personazhit të saj, ku ai nuk do t'ja di, ai ky nuk është një njerëz që jeton me një vlefë shumë të vogël financiare, kurse Ruth është një vjen nga një familje shumë e pasur, vjen nga një familje shumë e pasur, saqë familja i ka thënë që nëse ti do të martohesh me Jack, ne do të heqim nga testamenti, domethënë. E shkërcënuar, le të themi. Familjeve që nuk pranojnë kulturën tjetër. E prekim, brenda në shfaqje e prekim si temë. Ka të bëjë shumë sepse e shohim shumë shpesh. Megjithatë aty ku doja të ndalesh është fakti që është quajtur është një sexy comedy. Pra një komedi. Sexy comedy është. Do doja ta sqaronin pak këtë gjë sepse nuk duhet të keq kuptohet çfarë është. Është diçka. Jack dhe Ruth kanë një lloj kimie të jashtëzakonshme, sepse asgjë tjetër nuk i bën bashk, as statusi, as mënyra se si ata e konceptojnë jetën, as gjë nuk i bën bashk, është thjesht një lloj energjia, nuk e di, diçka, një kimi shumë e jashtëzakonshme. Kjo sigurisht pasohet nga një seks i mirë dhe është ai pasioni i 6 muajve të parë të bashkëtesës, dhe më tepër se seks, atje ka, domethënë, këta janë një çift shumë aktiv. Janë një çift shumë aktiv, edhe pse Jack në natyrën e vet është pak përtac në kur bie në atë rehatin e shtratit, po, është pak përtac, po prap janë një çift shumë aktiv. Dua të them, Visi më tepër ka dashur me Visi. Do të them, të trenë grupi me skenografin Vasianin. Seksi është më tepër është përdorur te një lloj gjinie. Do të them, secili, nëse ne shikojmë një marrëdhënie, marrëdhënia ndahet në disa epoka, në disa momente, në disa stade. Në momentin e parë kur ty të pëlqen paraqitja e partnerit, në momentin e dytë kur ne na pëlqen karakteri i partnerit, në momentin e tretë mënyra se si ai komportohet me njerëzit që rrethojnë këtë partnerin e vet në të dy anët, edhe në këto gjini, në këto tre gjini ka futur komedinë autorit. Domethënë janë tre gjini bashkë, domethënë që nga mënyra se si ky vishet, mënyra se si komportohet, sillet një kalama, është një burr 40 vjeç, por që sillet si një 17-18 vjeçar, domethënë një fëmijë shumë i vogël në krahasim me atë staturën që ka ai, por në seksi komedi më tepër është futur te
se të treja të gjithë elementet që ne jemi, kur ne shikojmë të një partner, i ka futur në mënyrë komike për të bërë sa më të thjeshtë edhe sa më të kuptushme për publikun. Publikun mund të amarë edhe në këto konotacion, që se e shikojmë për si ashmi, diçka seksi, diçka e bukur. Është shumë seksi, si që temi për një. Është diçka e bukur, diçka që të tërheqë. Skena që do shojmë nuk janë skena pak erotike. Ka skena si gjithdo qift, në jetën e përdiqme. Nuk po shkojmë deri te filia e dritave, po... Ka skena, do më thëmë, ku të regonë kiminë në qiftet. Më tepër, ajo që Ledioni e preku pak, po duha ta theloj pak më tepër, është... Luhet më tepër, domethënë autori me Ruth tregon që se si ne nuk duhet të jetojmë për të tjerët. Dhe me Jack tregon që ne duhet të jetojmë ashtu si e ndjejmë, çdo moment. Sepse ne pa dashur, duke jetuar për të tjerët, ne harrojmë kush jemi vetë. Harrojmë kush jemi vetë dhe është një frazë shumë e rëndësishme që autori e përmend, domethënë Jack i thot Ruth, nuk ka rëndësi se kush je, se çfarë je. Rëndësishme është ajo që ti e brënda vetës. Po, jam një hebraike, thot Ruth, vazhdojnë akoma. Dhe a është tradita, një traditat në përgjësi, a e sëmuri një mardënje? Jo, a është tradita që formon karakterin, apo është karakteri që formon traditën? Do më thënë, ka shumë nën temat interesante që i kushtohet më te për rëndësi se sa gjithë shkaj e tjetër në fasadë kur ti e ledzonë si tekst. Po, është një thyrje tabush, duke qenë se shumë aktorë kanë tentuar që të sjellin diçka që për hirtë së vërtetës kemi pak këtë abusi, shoqëri shqiptare, dhe kur e shohim të vendosur në skenë, në një shfaqje sikur tërhiqemi, sikur nuk e preferojnë. Çfarë ndodh me këtë shfaqje? Është thyn shumë tabu? Ne nuk është të do në marrë përgjegjësi për thyrë tabu. Domethënë, kush do që të nxjerrë një konkluzion shumë mirë nga ne, është i lutur të vitë na ndjeki dhe të na duro trokasi në fund. Nuk është të marrë, nuk merrim fare me pjesën që shikohet ne tani do thyn tabu apo. Ne thjesht kemi munduar të bëjmë diçka më tepër se ç'është bër, është një vepër që i tregon pak më shumë për marrëdhënien në çift. Janë këto intimitetet e njerëzve që janë vepra që mund të qenë. Pikërisht, sepse ndonjëherë kemi edhe problem ti diskutojmë dhe kur vendosen në një skenë teatri sikur e shohim. Shiko, teksti është shkruar aq bukur, aq rrjedhshëm, aq natyrshëm, dhe është kaq shqetësore se që nuk mendoj që është në qëllim vetvete që ne thyejmë tabut. Njerëzit do shikojnë, do përfshihen aq shumë në kuptim, paktën me benefitet që kemi marrë nga shfaqjet e kaluara, dhe me këtë e them me modesti dhe me siguri të plot, është diçka kaq e jetuar se që njerëzit përfshihen dhe nuk kanë kohë të mendojnë që u thye tabuja apo këta po bëjnë diçka më tepër se ç'duhet. Po gjejnë veten dhe kënaqen në atë që shikojnë. Kemi pasur një shfaqje, më fal, kemi pasur një shfaqje, kemi pasur një publik që ka qenë vetëm çifte në sallë. Në momentin që unë flisja, që është një meshkujt, dhe në momentin që fliste i Lirda... Sepse gjenim vetën. Po, në gjithë mund në të zëngat, dhe hamë që hama vini në idëm, hamë që a bërë e mirë, aty dhe këtu po ka dritë. Ne dhe në stilin në interpretimit jemi përpjekur që ta bëjmë shumë jetësore, shumë, më thëmë, më të i për jemi fokusuar të mardhënja që mund tjeme në të dy, se sa të ekzibicionet e jashme, apo diçka që mund tjetë, knajshme për syrin, po jo për shpirtin. Jemi përpjekur që të prekim zemrën, shpirtin, trurin, dhe mardhënjet jetësore më tepër, se kjo është detyra e aktorit mbi gjitha. Kjo është misioni e aktorit, që depërtoj e thell... Se do të shtë diçka visi, do e të pysja. Kjo pjesa e tabuve përdoret shumë si publicitet, si gjë komerciale. Neve nuk kemi bërë, dhe më thënë, ashtu si që edhe u tha, nuk kemi bërë asë gjë më tepër se naturalja. Dhe më thënë, po autori ka përmbledhur 6 muajt, dhe më thënë, gjithë, të gjitha marrëdhënie, të gjitha zënkat, të gjitha fjalët që... Në 6 mujorin e muajt mjaltit. Po, në 6 mujorin e zjarit. I kam përmbledhur gjithë shka që thot një qift në një jetë të tërë, për shumë dhe i kam mbledhur në 6 muajt. Dhe kjo është kërësoria dhe kjo e bën atë këtë vepër. Unë e konsideroj ndër më të mirat, sepse rrjedhshmëria që ka dialogu dhe thjeshtësia që shkruar të bën shumë përveç. Do t'a paralelizoja si me një femër të bukur, në që se është të bukur, në që se i vë më shumë e kapë se që duhet prishet. Kështu që dhe kjo është një vepër, është një femër e bukur, dhe ne jemi përpjekur të mbajmë të bukuria naturale që ka dhe thjeshtësia dhe të njerëzorja më tepër. Kështu që i presim të gjithë në atrin, në Roland Trevizka, në datën 21, 22.
Fillimisht e 21-22, pastaj do shikojmë edhe për fundjavat e tjera që të vinë. Tani është një sallë re, nuk e di, ju keni provuar dhe... Kristal, që duhet, besoj se të gjithë qytetarët e Tiranës duhet ta dorëtrokasin këtë nismë shumë të re nga personat që janë duke u marrë. Për blerjen e biletave, ku mund të drejtohemi? Te qendra e Kristal. Te qendra e Kristal. Aty mendojmë, duke qenë se kaluan dhe shumë trazira këtë fund vit, mendoj që një komedi është një gjë shumë e mirë duhet. Për të ngritur pak moral edhe për sepse njerëzit janë akoma në atë kaosin dhe mos dalja e parave të fund vitit për të blerë kapucë. Një shfaqje e tillë duhet, besoj. Për të thyrë atë akullin të trishtim të madh që kështu që është një 21-22 tek teatri Roland Trebiska. Teatri komedisë Roland Trebiska. Dhe është një gjë shumë e mirë kjo nisëm për këtë sallë, për këtë teatr që do vendosen vetëm komedi. Domethënë ky është kushti, po, ky është kushti që do vendosen vetëm komedi. Kështu që shumë suksese edhe për këtë shfaqje. Faleminderit shumë. Edhe ju jeni të mirë. Faleminderit. Do vim. Faleminderit shumë. Do të shkojmë në pak më të publicitet, rikthehemi pas pak. Thank you.